Kapet nga policia me njësasi të konsiderueshme me droge armës në banes, vëllaj të dëshuarit për vrasin e 17 vjetorit në Shkodur, kumbeti i vdekur 35 vjeqarja Angelin Shkambi. Policia i qytetit të Shkodrës ka vënë pranga Klaudio Kocekun, 25 vjeq banuës në fshatin Grudera, vëllaj e autorit të njëjarit së ndodur 6 ditë më parë. Burime zërtare thanë në vazhdimësi të veprimeve operacionale për përcaktimin e vendodhis dhe kapin e autorit Artan Koceku, si autorit dëshuar i vrasin e 17 vjetorit u arestua në flagranë zë si Claudio Koceku, 25 vjeqë. Arestimi u bë pasi gjatë kontrolët u shtruar në banesën e ti në fshatin gru dhe re u gjitën dhe u sekuestruar në cilësine provës materiale, një mëdhjet thas dhe dy bidona me pesh 121 kg lën narkotike. Gjithashtu gjatë kontrolët të banesës, u gjitën dhe 4 automatik, model 56, një qifte, një pushk sniper me dy fishek dhe 6 krejra me fishek model 56. Më 17 djetor në zonën e varezave të shkodrës, o qëllua me tre plumba shtetasi Angelin Shkambi. Policia akuzoj për këtë një gjare shtetasi nartan këtë qeku, i cili rezultoi se kishte del nga burgu i peqinit dhe që kishte pasur më mëjë viktimu një konflikt për qështje që borgji.